4 gushti, dita e krijimit të klubit letrar artistik Miqtë e Dritërojt, ka hyrë tashmë në kalendarin e vitit si një festë e bukur tradicionale që lidhet me Dritëroa Gollin, nderi i kombit, emri të cilit është i pandar nga vendlindja e tij Devolli dhe bashkon në një organizëm të tillë shpirtëror jo vetëm artistët e rinj, por të gjithë ata që duan kulturën e kombin e përpiqen për ta përçuar atë vazhdimisht përpara. Por 12 dhjetori që festua në këtë datë të shënuar në kryeqendrën e Devollit bilisht për artistët e këtij klubi pati të veçantën e tij, 85 vjetorin e lindjes së poetit, me rastin e së cilës është shpallur viti i Dritërojt dhe po kremtohet kudo me veprimtari të shumta kushtuar jetës dhe veprës së tij. Dhe në evente të tilla, siç ndodhi edhe në këtë gusht, nuk mungonin poetë, artistë nga gjithë vendi, përfaqësues të pushtetit lokal e shoqatave të ndryshme dhe prefekti i Korçës Ardit Konomi, i cili vlersoi në përshëndetjen e tij edhe një herë figurën e Dritërojt dhe i uroi klubit letrar që mban emrin e tij suksese të mëtejshme edhe në të ardhmen. Natën e vlerë të them që mënyra si shohim këtë lloj organizimi, këtë lloj klubi që shënim çojmë si tonë, është si një faktor shumë i rëndësishëm për shoqërinë shqiptare. Ne vim dhe ende jetojmë një realitet i cili ka shumë nevojë për sponsor, për sponsor që vjen nga arti, nga letra, nga kultura. Dhe besoj që ajo që bëjnë këto lloj klube, ajo që bëjnë këto lloj organizatash, ju në këtë titullë, është pikërisht ajo që duhet për të krijuar një atmosferë të kushtuar. Një zonë, një krainë e vogël, ka një impakt shumë të madh në shkallë vendi, me poetë dhe shkrimtarë të afirmuar në të gjitha fushat. Dhe Dritëroa Golli, që në këtë 85 vjetor e vlerësojnë, dhe prandaj ka edhe një ngjyrë festive të tillë edhe ky përvjetori klubit. Unë, në emër të shoqatës Devolli, dëshiroj të përshëndes dhe personalisht në emër të kryetarit të shoqatës kombëtare, zoti Guri Severi, i cili ju përshëndet të gjithëve dhe për arsye të punë nuk pati mundësi për të erdhur në këtë event të rëndësishëm që organizon klubi Miqtë e Dritërojt. Atmosfera festive e krijuar nga ansambli i këngëve e valleve të drejtuar nga Bilbili i Devollit, siç e thrasin këngëtarin popullor Endri Fifo, u elektrizua ku nëpërmjet lidhjes telefonike u dëgjua zëri i ngrohtë i poetit që u përgdheli të gjithëve, ashtu si në poezi shpirtin dhe bëjti u shkëlqejnë syt nga krenaria. Ja që tha me këtë rast në përshëndetjen e vet midis të tjerash Dritëroj. E kam ndjekur gjithnjë veprimtarin tuaj dhe jam entuziast për këtë klub, i cili vazhdon punën e tij për të përhapur kulturën dhe artin, por edhe që përkrah njerëzit të cilët e kanë kthyer Devollin në një vend të përparuar, jo vetëm në krahin, por në gjithë Shqipërinë. Devollin ti janë përhapur në gjithë vendin dhe njihen kudo si punëtor të Zot, të krahut dhe të mendjes. Mes tyre ka shumë njerëz të shquar, e po ti përmendja, do të zgjatesha. Se plaku ka një zakon, që është lafazan, këmbët nuk i luan, por goja nuk i pushon. Në fund të aktivitetit u shpërndan edhe certifikata mirënjohje për personalitete të ndryshme, si dhe shoqata të ndryshme të rrethit të Devollit.